Fëmijët e qirë dhe sardmëria jo në Ferizaje dhe këtë shtator du t'a kalojnë në objektin e vjetër, në të cilin ishin deri në qërshor. Për kundër përurimit të objektit të ri qysh para 3 muajve, ai ende nuk është gati t'i pres fëmijët me pensë shtator. Drejtorisha e qirë dhe sardmëria jon Zuhalia Abdullahu tha se ende nuk e din se kur do të kalojnë në objektin e ri. Mirë po si pas për ngryesit, punë do të përfundojnë brenda muajit. Qira jon ka qenë për me mu pregatit për një shtator, po mundësit financiore punimeve sene ka punë mjaft shumë në objektin e ri, nuk ka qenë mundon shtator me filluar. Edhe pse na kanë premtuar ata punët që janë të ukrym brenda nda qerdhës, tham që mbrenda mungit mui me pregatit atë dhe na po presmi që mbrenda mujt kryta, ja dhe të kalojnë kajt atje. Ndërsa drejtori arsimit në Ferizaj, Muhammed Halili, shpreti i bindur se kjo qerde do të jetë gati brenda 2 jave. Qerda ka fillu me 18 gusht, është duke punuar, kështu që e është hapur qerda ekzistuese, po vetë ka më bërë bartja e stafet edhe nxënësve në objektin e ri me furnizimin e pasi që të bëhet furnizimi e inventarizimit të qerdhës, duke nisur nga kuzhina, kurse një pjesë është e gatshme për të funksionalizuar, por ne nuk kemi pasur dëshirë të çojmë një në grup e tjetrën jo, për arsye se kur shkojmë kemi më shumë komplet si qerdhë. Mbrenda 2 javë do të kryen gjitha. Objekti qerdhës Ardhmëria jon është ndërtuar me fonde të BE-s dhe ka kushtuar mbi 80.000 euro.